Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amen. Pasi që dersën e tajtës ke majtum dersën, atër inshallah sonte do të flasim për dersën e cili ka pas më majt tajtën, po që është rreth dhikreve. E sonte do të flasim për se çfarë do të thot ai i cili friksohet në gjumë. Po çfarë lutje ose çfarë dhikri do të thot ai i cili friksohet në gjumë ose trembet ose do thot ndjen vetmi kur të bjen me flajt, pra para se me zonë gjumi e kështu më radhë. Në të gjitha këto raste, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar me thani lutje. Pra me thani a'udhu bi kelimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi. Kërkoj mbrojtje me fjalët e Allahut të plota prej zemrimit dhe dënimit të tij, wa sharri ibadihi dhe prej të keqes apo dëmit të robërve të tij, wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, dhe prej cytjeve të shejtanëve dhe që ata të më afrohen. Te Abu Davudi, Tirmidhiu dhe libra tjerë transmetohet për Abdullah ibn Amr ibn Asit radhiyallahu anhuma, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha fazi'a ahadukum fi an-nawmi falyakul." Kur dikush prej juve, do thot friksohet në gjumë, pra ndjen frikë, sa që të flanë kështu më radh, atëherë le të thot, pra e ka lexuar këtë lutje: "A'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. Fa innaha lan tadurruhu." Ato kur i thot këto fjalë, atëherë shejtanët nuk kanë mundësi me dëmtu ato, dhe as kusht tjetër për krijesave të Allahut. Imam Ahmedi në musnedin e tij transmeton prej Walid ibn Walid radhiyallahu anhu, i cili tregon se ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë: "Ya Rasulullah, inni ajidu wahsha." O i dërguar e Allahut, unë kur poshtrina me flajt, për ndjen një lloj vetmie. Po një lloj vetmie, do thonë veten e tij ose në gjoksin e tij, në lloj ngushtie kështu më radh. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha akhadhta madji'ak fakul." Kur shtrihesh në shtrat me flajt, thuaj. Pastaj e ka lexuar këtë lutje: "A'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdurun. Fa innahu la yadurruk." Po nëse i lexon këtë lutje, atëherë shejtani nuk ka mundësi me dëmtu ty. As kjo vetmi cilën e ndjen. Wa bil hariyi an la yaqrabak. Thotë te kur i lexon këtë lutje, e meriton që Allahu më të mbrojtë mos më të afro shejtani. Mos më të afro fare. Pastaj Imam Maliku në Muwatta transmeton për Yahya ibn Sa'idit, i cili thot: "Balagani anna Khalid ibn Walid qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inni urawwa'u fi manami." Thot më është transmetuar se Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Unë po tremb në gjumë." Po kam trembje, do po trembem në gjumë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Kul a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati ash-shayatin." Prapë ja ka thonë ti të lutje. Po lexo këtë lutje: "Wa an yahdurun", pra që me kërku mbrojtje me fjalë të plota të Allahut për kryera, prej zemrimit dhe dënimit të tij, prej dëmit dhe të këqijave të robërve të tij dhe prej vezveseve të cytjeve të shejtanit dhe që ata të prezantojnë apo të jenë afër teje. Ibn Sunni, Allah më shëroft në librin e tij në Amalul Yawm wa Layla, transmeton bi Muhammad ibn al-Munkadir, i cili thot: "Ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa shaka ilayhi ahawila yaraha fi an-nawm, fi al-manam." Erdhi një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u ankua te ai se në gjumë, pra në ndër, po sheh gjëra që po e friksojnë. Pra e hawil janë ato gjërat, pamjet, imazhet e kështu me radhë, po gjëra që i sheh njerëz që e friksojnë gjumë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha ila firashik fakul. Kur shtrihesh në shtratin tonë, pra hyn aty me flajt, thuaj. Edhe ja kam mësuar këto njëjtat lutje ose të njëjtat fjalë. Po e shohim që vërtet kjo është një dua madhështore, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na mëson apo po na udhëzon që kushdo i cili në gjumën e tij pra sprovohet me këtë gjë, po ndjen friksohet apo do trembet,
mi lexu këto fjalë ose mi lexu këtë dhikr. Pra nëse njeriu për shkak gjëra që i shënon ndërkohë gjëra fiksuese, çfarë do qofshin ato, nëse i lexon këtë lutje që po na mëson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atëherë me lejen e Allahut subhanahu wa taala do t'i largohet kjo frikë. do të qetësohet shpirti i tij, na do të gjej prehje, edhe ai do të zemra e tij do të pushon dhe do të relaksohet. Ai do të largohet, do thot për ti çdo frikë dhe çdo trembje. Pra vërtet kjo është një dua madhështore dhe e bekuar e bereqetshme. Nga se robi, pra besimtari kur e lexon, spari këtu, po e thot, po e shpall, po e thot në mënyrë dukshme atë kërkimin e mbrojtjes edhe strehjes te Allahu subhanahu taala. Dhe që besimtari po gjithmonë shkon edhe ik te Allahu subhanahu taala që ai me ruajt edhe me mbrojt prej zemrimit edhe dënimit të tij. Po ashtu prej sherrit pa të këqijave të robërve të tij. Dhe prej cytjeve të shejtanëve, si edhe kërkon mbrojtje, pra strehohet te Allahu subhanahu taala që shejtanët të mos i afrohen atina. Po të mos i afrohen fare, pavarësisht kur është në gjumë, pra kur flan apo në çdo gjendje tjetër të jetës tina. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç e pam prej haditheve, po na njofton apo na tregon se kush e lexon këtë lutje, atëherë shejtanët nuk i afrohen dhe nuk mundën me dëmtu fare. Pra do të jetë në selamet, edhe do të shpëtoj, edhe do të mbrohet prej tyre. Kjo është edhe kuptimi i përgjithshëm i kësaj lutje. Pastaj e shpjegojmë fjalë për fjalë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na mësoi me thon a'udhu bi kalimati llahi tamme. A'udhu, që kemi shpjeguar shumë herë deri tash, do thot kërkoj mbrojtje dhe streh. Po kur njeriu e lexon fjalën a'udhu, po që në arabisht quhet isti'adha, atëherë qëllimi është se ti me kërku mbrojtje dhe streh te Allahu subhanahu taala. Dhe ai që kërkon mbrojtje te Allahu subhanahu taala, realisht qysh sa më lart ai ik te Allahu, për shkon te ai. Për dallim prej gjërave që ju friksohen në jetën e kësaj bote. Po njeriu kur i friksohen një gjë në këtë botë ik prej saj. Mirë po, do thot kur i friksohet dënimit edhe ndeshkimit të Allahut subhanahu taala, ose edhe gjëra të tjera që mundën me dëmtu me lejen e Allahut, kë ik te Allahu subhanahu taala. Pra shkon te ai që Allahu më mbrojt prej tyre, nga se e din se Allah është ai në cilin dorën e cilit janë gjitha çështjet. Pra drejtimi edhe rregullimi i çështjeve të krijesave të tij në këtë univers, pra është në dorën e Allahut subhanahu taala. Për këtë arsye besimtari kërkon mbrojtjen e strehën te Allahu subhanahu taala. Mirë po këto pejgamberi më mëson me kërku mbrojtje përmes fjalëve të plota të përkryera të Allahut subhanahu taala. Pra fjalët e Allahut subhanahu taala, pavarësisht ajo fjalë universale, pra që kanë bëjnë me krijimin që Allah subhanahu taala e ka vendosur në këtë univers, apo me fjalë fetare, po që është Kurani, këto fjalë nuk i përfshin ndonjë mangësi apo ndonjë emet. Pa janë fjalë të plota, janë fjalë të përkryera. Për dallim prej fjalëve të njerëzve, po që fjalët e tyre gjithmonë kanë tmeta dhe mangësi. Po me kërku mbrojtje te Allahut, me fjalët e plota dhe të përkryera të Allahut prej zemrimit edhe ndeshkimit tina. Po këto do ndalemi edhe ta trajtojmë këtë çështje nga ana e besimit të akides. Pra zemrimi është cilësia e Allahut subhanahu taala. Cilësi veprore me cilën Allahu subhanahu taala vepron kur ekzistojnë shkaqet e zemrimit tina. Po kjo është kuptimi kur themi për një cilësi që është cilësi veprore. Pra Allahu vepron sipas dëshirës së vullnetit të tij, atëherë kur ekzistojnë shkaqet e asaj cilësie. Pra Allah subhanahu taala ka përshkruar veten e tij me këtë cilësi, me këtë atribut sipari në librin e tij, në Kur'an. Po që ai zemrohet. Po ashtu do thotë e ka përshkruar edhe me këtë cilësi, pra ka cilësuar vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në sunetin e tij. Pra Allah subhanahu taala zemrohet, po gjithashtu Allah subhanahu taala edhe kënaqet. Allah subhanahu taala don, dhe Allah subhanahu taala urren. Pra Allah subhanahu taala ka shumë cilësi tjera veprore, cilat kanë ardhur në Kur'an dhe në sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj rruga e ehlus sunetit, po drejtimi që ndjekën e ehlus sunetit, e padyshim që është rruga e drejtë që çdo musliman duhet ta ndjekë këtë rrugë, në raport me këto cilësi është që mi pohu për Allahun subhanahu taala ashtu siç i ka pohuar për veten e tij. Po mi besu dhe mi pohu ashtu që Allah subhanahu taala i ka
e ka vërtetuar që ai ka këto cilësi në librin e tij, apo siç I ka pohu për të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra ehli suneti kur vjen çështja e këtyre cilësive në raport me to nuk ju qasën atyre cilësive duke I shtrembruar. Pa duke I dhënë interpretim të gabuar, apo duke I refuzuar, apo duke I mohu fare, apo duke I dhënë formë, apo duke I shëmbëlluar me cilësi të krijesa. Këto katër gjëra do t'i mohojmë e të mos I çojnë në mendjen tonë kur ne flasim për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala në përgjithësi, sidomos për këto cilësi veprore. Prandaj ehli sunnet e besojnë se Zoti I Madhërisht, pra Allahu subhanahu wa taala zemrohet. Edhe kërkojnë mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala për zemrimin e tij. Edhe kërkojnë mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala për çdo shkaku ose për çdo gjë që e shkakton zemrimin e tij. Pra ehli sunnet gjithmonë e luftojnë veten e tyre që mu largu për çdo gjë që shkakton zemrimin e Allahut subhanahu wa taala, apo që e sjell si rezultat dënimin dhe ndeshkimin e tij. E për gjërave që e zemrojnë Allahun subhanahu wa taala shumë, dhe që pastaj si rezultat pashmangshëm e sjellin dënimin e tij, është kur robi pra në gjatë vështirësive, fatkeqësive dhe sprova që e godasin, po gjatë frikës, kur ai friksohet apo do thot lemeritet apo do thot e ka të merr I madh kështu më radh, ai do thot kërkon mbrojtje dhe strehtë dikush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kjo e zemron shumë Allahun subhanahu wa taala. Nga se kjo është shirk. Pas qysh ka mundsi njeriu I cili është një rob I dopt, një krijesë e dopt të Allahut subhanahu wa taala, me kërku strehë dhe mbrojtje te një krijesë e cili gjithashtu është e dopt sikur saj. Është krijesë sikur saj. Po është I mangt. Nuk ka kurfar për kryerje ose për sosori aty. Qysh ka mundsi pra krijesa me kërku strehtë te krijesa, edhe me braktisë ose me jakthy shpinën Allahu subhanahu wa taala Zotit botëve, po krijuesit të gjitha krijesave. Kto e shohim pra atë cektësinë edhe me një lehtësinë e atyre njerëzve, pra gjithashtu edhe absurditetin e mendjes edhe mendimeve tyre, ose se ata logjikojnë edhe mendojnë kur do thot shkojnë edhe gjatë vështirësive ose fatkeqësive që I godasin, kërkojnë ndihmë për shembull prej fallxhorëve apo prej sihirbazëve, prej magjistarëve, do thot prej atyre që parashikojnë të ardhmen, prej sharlatanëve dhe mashtruesve ndryshëm, prej astrologëve e kështu me radhë. Do thot këta këta llojet njerëzve janë vëllezër të shejtanëve. Po njerëz shkojnë edhe gjendjen e tyre ose vështirësinë e tyre janë, do thot ju ankohen atyre, trokasin e derën e tyre dhe do thot ato nevojat ju shfaqen atyre. Edhe kërkojnë për tyre që do thot mi liru pi brengave, prej ankthave apo mi shpëtu prej frikës edhe gjërave që I tmerrojnë ata. Ose do thot kërkojnë edhe gjëra tjera të cilat do të kërkohen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe njeriu nuk do të kërkojë strehë dhe mbrojtje për këto çështje dhe gjëra veç se te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allah në surën Naml, në ajetin 62 thot: "Amma yujibul mudtarra idha da'ahu yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard." A ka më të mirë se sa ai I cili I përgjigjet nevojtarit kputur, edhe e largon të keqen, edhe ju bën juve zëvendës tokë. E ilahun me Allah, thot a ka të adhuruar krahës Allahut. Qalilan ma tadhakkarun. Sa pak ju kujtoheni ose sa pak reflektoni. Prandaj kush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala I përgjigjet nevojtarit kputur, po cilën e kanë lodhur dhe kanë mërzit shumë gajlet edhe brengat, do thot shqetësimet, ju kanë vështirësu çështjet e jetës, do thot nuk I arrin ato qëllimet e synimet e tij në jetë. E ka nevojë pra që dikush me liru edhe me shpëtu për këtyre brengave dhe për këtyre shqetësimeve. Pa askush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Kush është ai I cili ja largon të keqen njeriu që e ka godit, edhe do thot e ka rrethuar nga gjitha anët. Askush tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala vetëm. Për mirë po, problemi të njerëzit është se do thot ata çështë më lart, çështë tha Allah subhanahu wa taala në Kur'an, shumë pak reflektojnë rreth kësaj çështje. Ose do thot meditimi I tyre në këto çështje është shumë I dobët. Përndryshe nuk I shpas mundësi një njeri I cili mendon thellë në këto çështje. Ndalet pra, edhe mendon, mediton
që ti drejtohet dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe të kërkoj strehë dhe mbrojtje te dikush tjetër përveç tij. Pra, besimtari kërkon mbrojtje përmes fjalëve të plota të Allahut subhanahu wa taala prej zemrimit edhe dënimit të tij. Kto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka bë bashk cilësinë edhe rezultatin e saj, pasojën. Pra cilësia që tha më lart është zemrimi. Pra kur ndodh zemrimi Allahu subhanahu wa taala dhe bie zemrimi Allahut mbi një person, një individ apo një popull, atëherë vjen edhe rezultati i saj nëse Allahu subhanahu wa taala nuk i fal. E që është pra që mbi ta pastaj bie dënimi dhe ndëshkimi i Allahut subhanahu wa taala. Allah na ruaj prej dënimit dhe ndëshkimit të tij. Pastaj bëra sa më thot, pas sajna me kërku mbrojtje thot wa sharri ibadihi, pe sherrit këqijave të robërve të tij. Po kërkon mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej të keqes edhe sherrit të çdo robi të Allahut subhanahu wa taala, çdo krijesë të Allahut në cilën Allahu subhanahu wa taala ka vendosur sherr, ka vendosur gjëra me të cilat mundën me të dëmtuti. E këto kur është fjala për ubudien, për robërimin, që po përmend këto me kërku mbrojtje pi të keqes të robërve të Allahut, pra është për qëllim ubudia e përgjithshme, për robërimi i përgjithshëm, gjithëpërfshirës. Ka se gjitha krijesat e Allahut subhanahu wa taala janë robër të Allahut subhanahu wa taala, të nështruar të përulur para tij, edhe nëse ata e mohojnë ose nuk e pranojnë këtë gjë. Allahu subhanahu wa taala në surën Maryam, në ajetin 93 thot: In kullu man fi s-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Çdo kush është në qiell dhe tokë do të dalë para Allahut subhanahu wa taala në ditën e Kiametit si rob i nështruar. Pa përjashtim. Këtë krijesa që janë në qiell dhe në tokë. Pastaj në fund pejgamberi sa son po na mëson me kërku mbrojtje prej thot wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, dhe prej hamazat të shejtanëve, dhe që ata të më afrohen mua. Pra hamazat në gjuhën arabe ose për qëllim këtë hadith janë, do thot ato intrigat, cytjet, vezveset, edhe gjitha gjërat me cilat shejtanët mundohen me i lëndu edhe me i dëmtu njerëzit bijtë e Ademit. Po kërkon mbrojtje pe Allah subhanahu wa taala prej këtyre hemezat shejtanëve wa an yahdurun, dhe që ata të prezantojnë, pra qëllimi është që shejtanët të më afrohen mua në të gjitha ato gjendjet apo rrethanat që kaloj unë. Pra mbas sajna po e kuptojna që robi do të kërkojë mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej cytjeve dhe vezveseve të shejtanëve të këqijave të tyre. Dhe që me kërku mbrojtje prej Allahut që ata fare të mos afrohen ty, pra mos të jenë afër teje dhe me të rrethu nga gjitha anët. Prandaj kur ti kërkon mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala me këtë gjë, atë kjo istiadhe për kjo kërkim i mbrojtjes kërkon pra ose sjell si rezultat të pashmangshëm që ti po e lut Allahun që ata mos me tu afro fare dhe mos me të prek, pra me qëndru shumë larg teje. Pra kjo vërtet për shumë që është një dua madhështore, edhe rezultatet ose dobit që i sjell këto janë gjithashtu të mëdha dhe madhështore, edhe nuk ka dua po që i ka përmbledh në këtë mënyrë kaq mirë dhe kaq të bukur që temi kërku mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala për gjitha atyne shkaqeve që mundën me të friksu ose mundën do thot me tremb në gjumën tonë ose kur ti flan. E këto është në temë tjetër që na ndërlidhet me këtë temë. Na po vazhdojmë apo e marrim me temën tjetër se çfarë do të thot ai i cili sheh në ëndër diçka që e gëzon ose diçka që e don ose diçka që e frikson apo do thot nuk i pëlqen. Çfarë do thot në ëndër ai i cili? Çfarë do thot ai i cili sheh në ëndër diçka që e don apo diçka që nuk i pëlqen? Sa i përket kësaj pyetje ose kësaj çështje, janë transmetuar disa hadithe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na sqarojnë se çfarë duhet thot muslimani ose çfarë duhet veproj kur sheh në gjumë pra në ndër diçka që i pëlqen, apo e kundërta kur sheh diçka që nuk i pëlqen, po që e urrejnë kështu më radh. Për këtyre haditheve është hadithe që transmetohet te Sahihu i Buhariut. Prej Abu Sa'id al-Khudriut radhiyallahu anhu, i cili tregon se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thot: "Idha ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, fa inna ma hiya min Allah, falyahmad billahi 'alayha wa liyuhaddith biha." Kur dikush prej juve sheh një ëndër që e don, pra i pëlqen, atëherë thot le ta di që kjo ëndër është prej Allahut, prandaj thot le ta falënderon Allahun subhanahu wa taala. Le thot elhamdulillah,
edhe le t'ja tregon tjerëve këtë ëndër. Wa idha ra'a ghayra dhalika mimma yakrah fa inna ma hiya min ash-shaytan. Nëse ka ëndra tjera që nuk i pëlqejnë, ata le ta di që këto janë prej shejtanit. Fel yasta'idh min sharriha. Prandaj le të kërkojmë mbrojtje te Allahu prej të keqes, sherrit të kësaj ëndre. Wa la yadhkurha li ahadin, edhe mos ja përmend, pra mos ja tregoj këtë ëndër askujt. Fa innaha la tadurruhu. Nëse vepron kështu, thotë atë kjo ëndër nuk e dëmton fare ato. Po ashtu në dy sahihet, pra Sahihun Buhariut dhe Muslimit transmetohet prej Abu Salamës, i cili thotë: "Laqad kuntu ara ar-ru'ya fatumriduni, hatta sami'tu Aba Qatada yaqul, wa ana kuntu la ara ar-ru'ya tumriduni, hatta sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul." Po Abu Salama thotë: "Vazhdimisht kam pa ëndra, pra të frikshme, të cilat më kanë smur, pra kanë bë mos mundi mirë shpirtërisht. Derisa thotë kam dëgjuar Abu Qatadën, i cili thotë edhe në të kaluarën kam pak si ëndra të cilat më kanë smu, derisa kam dëgjuar pejgamberin sa sa thotë ar-ru'ya al-hasanatu min Allah. Ëndra e mirë është prej Allahut. Fa idha ra'a ahadukum ma yuhib fala yuhaddith bihi illa man yuhib." Prandaj thotë nëse dikush e shani ëndër që i pëlqen, atëherë thotë mos t'ja tregoj këtë ëndër vetë se atij që e don për njerëzve. Atij më ja tregu këtë. Tjerëve jo. Wa idha ra'a ma yakrah falyata'awwadh billahi min sharriha wa sharri ash-shaytan. E nëse sheh diçka që nuk i pëlqen, në ndër atëherë thotë vetë kërkojmë mbrojtje te Allahu prej sherrit të keqes së ëndrrave dhe të keqes apo sherrit të shejtanit. Walyatful thalathan, le të pshtyej 3 herë. Wala yuhaddith biha fa innaha lan tadurruhu. Dhe mos t'ja tregoj askujt, thotë nëse vepron kështu atëra ja ëndër nuk e dëmton fare. Te Sahih Muslimit transmetohet prej Xhabirit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha ra'a ahadukum ar-ru'ya yakrahuha falyabsuq an yasarihi thalathan." Kur dikush për ju shen një ëndër që nuk i pëlqen, le të pshtyjë në anën e tij të majt 3 herë. Walyasta'idh billahi min ash-shaytani thalathan. Le të kërkojë mbrojtje te Allahu prej shejtanit 3 herë. Walyatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Dhe le të ndroj krahun e tij, pra anën krahun e tij që ka qenë duke flajë deri atë. Po le të kthehet në krahun ose anën tjetër. Po gjitha këto hadithe neve po na japin disa prej dobive ose çështjeve që do t'i veprojmë edhe që ndërlidhen me ëndra. Pra, si do t'jetë gjendja besimtarit në raport me ato gjëra që i shen ëndër që e gëzojnë, po e bëjnë mundi i lumtur, apo do thot ëndra tjera cilat e piklojnë, apo do thot fusin mërzinë në zemrën e tij. Për këtyre dobive që i përfitojnë për këtyre haditheve, e para është që këto hadithe po e madhurojnë shumë çështjen e ëndrës të mirë, cilën e sheh muslimani. Po këto hadithe që i lexuam lart po na tregojnë se ëndrat e mira janë prej Allahut. Edhe Allahu subhanahu wa taala i pra sjell dhe ja jep këto ëndra besimtarit gjatë jetës tij si harish lajm i mirë për të, duke qenë në jetën e kësaj bote. Pra Allahu e përgëzon besimtarin me hajër, me mirësi. Pra Allahu dëshiron të thotë që me fut gëzim dhe lumturinë në zemrën e besimtarit edhe me qetësu pra zemrën e tij. Prandaj Allah subhanahu wa taala në surën Yunus në ajetin 64 thotë: "Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah." Besimtarët e mirë do ta marrin lajmin e mirë. Po në jetën e kësaj bote edhe në botën tjetër. E për këtij lajmi të mirë, po është soi bushra që përgëzimi apo myshja si arriçi është edhe ëndra mirë që Allah subhanahu wa taala ja jep besimtarit në gjumë. Prandaj shumë ose disa prej selefit ka thonë, po qëllimi me këtë ajet që u përmend këto është hiya ar-ru'ya as-saliha, yaraha ar-rajulu as-salihu aw tura lahu. Qëllimi që Allah do t'i jep përgëzim besimtarit në jetën e kësaj bote, para botës tjetër, thotë këto janë ëndrat e mira. Që Allahu ja mundson muslimanit, po besimtarit mirë me pa vetën, po ëndrrën e sheh për veten ose thotë e sheh dikush tjetër për të. Kjo është një lajm i mirë ose një përgëzim që Allah ja besimtarit duke qenë qysh në jetën e kësaj bote, para botës tjetër. Dobia e dytë, po këto hadithe po na sqarojnë se çfarë do të ose po na sqarojnë se ajo që e sheh besimtarin në gjumë, pra në ëndër,
Po gjërat që nuk i pëlqejnë edhe i urrejnë këto janë prej shejtanit. Pra qëllimi i shejtanit është me fut pikëllim edhe mërzi në zemrën e besimtarit, në zemrën e atyre që kanë besu. Mirë, po çish na ka treguar Allah subhanahu wa taala, shejtani nuk ka mundësi diçka më shumë mi dëmtu besimtarin veç se me kaq. Po nuk mundet më shumë me lejen Allah subhanahu wa taala mi dëmtu veç se duke fut pikëllim apo mërzi në zemrat e tyre. Allah subhanahu wa taala po kaq i ka leju shejtanit. Prandaj ajo që sheh njeriu në ëndër, basta atyre që i lexuam më lart, pra hadithe që i lexuam më lart, ëndra që i sheh njeriu janë tri lloje. Po ëndra e mirë, që është për gëzim prej Allah subhanahu wa taala për çdo kënd që e sheh, po për veten e tij ose që dikush e sheh për ta. Pastaj janë ëndra të cilat janë pra vijnë prej shejtanit. E këto pra janë ato gjërat që e friksojnë besimtarin. Ato do të më marr si parim. Po si rregull, çdo ëndër që e sheh që ty të bën u mërzit ose mu friksu në ëndër, dije që ajo është prej shejtanit. Po gjitha ato gjërat që ti nuk i pëlqen ose u urrejnë mi pa në ëndër ose të friksojnë, po shejtani sjell te njeriu në mënyrë që më shqetësu pra besimtarin. Që është më lart me fut pikëllim edhe mërzi në zemrën e tij. Edhe lloji i tretë i ëndrave, pra janë ato ëndra që njeriu i sheh mbas asaj që ka vepruar gjatë ditës tina, po kur s'ka qenë në gjumë, po që ka fol me tjerë ose ka mendu, do thot i ka fol vetes për mbrëmsinë e tij ose ka mendu për çështje ndryshme. Po gjithë ato gjëra që i ka vepruar sa ka qenë zgjuar, pastaj i sheh njeriu ashtu siç i ka bë ose do thot në forma pak më ndryshe, si ëndra të përzira i sheh, do thot kur flan. Dobia e tretë është se për këtyre haditheve kuptojmë ose këto hadithe po na sqarojnë se çfarë do të veprojë muslimani kur sheh një ëndër që i pëlqen. Dhe mundon këto mi përmbledh në 3 pika ose në disa pika. E para është që muslimani spari, pra kur e sheh një ëndër që i pëlqen do të gëzohet. Pra do ta marr këto që është më lart se një myshde, një lajm të mirë prej Allahut subhanahu wa taala. Po nëse sheh një ëndër për veten e tij që i pëlqen edhe e gëzon ose që është më lart të sheh dikush për të. Mirë, po krahas asaj që do të gëzohet, do të mos mashtrohet. Po nuk do ta marr këtë ëndër si garancion që ai gjithsesi pastaj do të përfundojë ose do shkojnë xhenet. Nuk do të më mashtru, mirë, po do të më gëzu. Prandaj disa prej selefit kanë thonë për ëndrën e mirë të surrul mu'mina wala tughurruhu. E gëzon besimtarin, mirë, po nuk e mashtron, po s'mashtrohet besimtari prej saj. Që pastaj më mbështet në ndër edhe mi lën punë të mira edhe do thot me thonën e pas na garantu xhenetin kështu. Po nuk mashtrohet prej saj, mirë, po e marr si një lloj lajmi të mirë apo myshde prej Allah. Çështja e dytë, çështë po në hadith është që do të më bëj hamd Allah, me falëndëru Allahun subhanahu wa taala që ta ka dhënë këtë mirësi, që ka sjellë te ti këtë mirësi. Po kjo është një dhunti që Allah subhanahu wa taala ta ka dhuruar ty. Përmes saj Allah subhanahu wa taala, përmes saj ëndra përgëzuese edhe do të thonë si lajm i mirë që është për ty, Allah të ka nderuar. Prandaj do të më thonë elhamdulillah, me falëndëru Allahun subhanahu wa taala për këtë ëndër. E treta, çështë e po është që njeriu këtë ëndër do të më ia tregu vetëm atyre shokëve apo tjerë që rrin me ta dhe shoqërohet me ta, cilët i don. Po përmes selve ai do thot ndihmohet në gjëra të mira, në hajër dhe në mirësi. Pra ndihmojnë njëri tjetrin, e këshillojnë njëri tjetrin në devotshmërinë, bamirësi e kështu me radhë. Këtyre njerëzve pra ja u tregon këtë ëndrën e mirë. Mi po jo çdo kujt. Pa ja tregon atyre të cilët do thot kur ja u tregon ëndrën e mirë, bëhet shkak kjo ëndër që mushtu hajër dhe mirësia te ta. Po në mesin e tyre. Po të vetë personet edhe të shokët e tij ose të vëllezërit e tij me cilët shoqërohet që janë pi besimtarë të mirë. Po kjo ëndër bëhet si motiv që ata i shtyjnë edhe më shumë, pra me punu në të gjitha fushat e bamirësisë e kështu me radhë. E katërta është që njeriu pra këtë ëndër të mirë mos më ia tregu atyre njerëzve që nuk e dojnë ose që e urrejnë, që nuk e kanë raporte të mirë me ta. Qase në këtë mënyrë po ai e largon atë pasoja që mundën më ndodh ose çështjet që mundën më dëmtu prej tyre. Po
gjëra që mundën me ardhur pe tyre dhe me dëmtu ato, si pasojë që kjo ka tregu ëndrrën e tyre. E pe këtyre gjëra për shembull është hasedi, që është rasti për shembull me Jusufin alayhis salam, kur do thot baba i tij i ka këshillu, ka porositur që ëndrrën e mirë mos më tregu vëllezërit e tij. Gase do thot ata e ka ditë që mundën mi bën ndonjë të keqe, po pas hased, zili, smire kështu më radh. Po më ja tregu ëndrrën e mirë vetëm një atyre vëllezërve shokëve ose vëllezërve të cilët i don edhe dojnë. Çështja e katërt që përfitojmë për këtyre haditheve, po pi dobive që përfitojmë për këtyre haditheve është se po këto hadithe po na sqarojnë se çfarë duhet me vepru muslimani kur e sheh një ëndër që nuk i pëlqen. Edhe këto mund të përmbledh në disa pika. E para është që do të hadith çështë ama lart që kjo ëndër është prej shejtanit. Edhe qëllimi i shejtanit është që me pikllu besimtarin. Pa më fut piklim, mërzi, lodhje në zemrën e tij, pra ankth, breng e kështu më radh, ose me friksu krejt. Prandaj besimtari nuk dohet ta kthej kokën e tij, do thotë te këto intriga apo kurtha të shejtanit. Po mos të angazhohet shumë, mos të prekupohet shumë, po me fillu me mendu për këto ëndra kështu më radh, po të mundohet të injoroj ato. Po ta di që janë prej shejtanit, pra shejtani dëshiron thjesht me friksu ose me shqetësu, do thotë ose me mërzit besimtarin e kështu më radh. Kështu që do të janë shkalon edhe nuk e kthen kokën fare kat. Ka se ka ardhur dikujt i cilin e ki armik të përbetuar. E dyta, pra është me kërku mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej të keqes së ëndrrë dhe keqes shejtanit ose sherrit të shejtanit. Pra sherrit së ëndrrës edhe sherrit të shejtanit. Po që sa më lart kërkimi mbrojtjes është pra me kërku mbrojtje dhe strehtë te Allahu subhanahu wa taala. Me thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min sharri hadhihi ar-ru'ya. Po kërkojmë mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej shejtanit të mallkuar dhe prej ose min sharri shejtanir rajim, prej sherrit të keqes shejtanit të mallkuar dhe sherrit kësaj ëndrre. Allah subhanahu wa taala në surën Ali Imran në ajetin e 1 thot: "Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim." Kush kapet edhe mbrohet me Allahun subhanahu wa taala, atëra është i udhëzuar në rrugën e drejtë. Pra besimtari gjithmonë që sa më fillimderi se duhet të kërkojë mbrojtje e strehtë te Allahu subhanahu wa taala. E treta që duhet veproj është që duhet shtyj 3 herë në anën e majt. Po qëllimi me shtyj 3 herë në anën e majt, shihemi shpjegoj më lart, është do thotë kjo është nxjerrje e frymës me nga pak pshtym. Po nuk është vetëm frym, pra as nuk është vetëm pshtym, mirë, po është do thotë pshtym e cila është ose ajrin ose frymën që nxjerr besimtari të përzier nga pak me pshtym. Kjo është për qëllim, po kështu vepron besimtari kur shah ëndër të keqe. Pra 3 herë në anën e majt thotë pshtyn 3 herë. Këtë mënyrë. Do thotë frymë e cila është e përzier nga pak me pshtym. Dietarët e kanë përmend pse në anën e majt do thotë e ka specifikuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gase ka thonë shejtani i afrohet njeriu nga ana e majt. Pra arsye se shejtani mundohet mi bëjë se me cyt njeriu në zemrën e tij. E zemra siç dihet është pak më afër anës majt se sa anës djathtë. Prandaj shejtani mundohet mi ardh nga ajo anë që është më afër zemrës tij, Allah subhanahu wa taala di më mirë. Çështja e katërt që duhet me vepru, pra e pam që duhet mu rrotullu në anën tjetër ose me ndru krahun, me ndru anën. Edhe këtu e kam përmend dietarët urtësim pse me vepru kështu, nga se thot njeriu kur të ndron pra anën, këto kemi një lloj optimizmi, pra arabisht e thonë tefaul, mendim të mirë, pozitiv, që ashtu që është po ndron anën, ashtu do thot mu ndru edhe gjendja e tij. Po mos ndru prej një gjendje e cila ka qenë e mërzitshme për ta, po që ka fut mërzi dhe pikëllim në një gjendje e cila do thot pastaj do të fus gëzim edhe lumturinë në zemrën e tij. Edhe e pesta që do të veproj, pra është që këtë ëndër mos më ia tregu askujt. Po gjërat që i sheh njeriu që nuk i pëlqejnë ëndër mos më ia tregu askujt, as atyre që i don, as atyre që pra nuk e dojnë, që nuk i ka mirë raportet me ta. Askujt mos më ia tregu këtë. Është transmetuar në Sahihun e Muslimit pe Xhabirit radhiyallahu anhu, i cili thot: "Jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah ra'aytu fil manami ka'anna ra'si quti'a." Thot një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "O dërguari i Allahut, e kam pa në ëndër që më është kputur koka."
Thot qale fa dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal wa idha la'iba ash-shaytanu bi ahadikum fi manamihi fala yuhaddith bihi an-nas. Për nëse thot kur ja ka tregu këtë ëndër ka buzëqesh, e ka thonë kur nëse shejtani vjen i afro dikujt për juve në ëndër dhe lun me të. Po i vjen i sjell si ëndra çesharake, atëherë mos ja tregoj askujt për njerëz. Në një transmetim tjetër thotë ja arabiyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah ra'aytu fil manami ka'anna ra'si duriba fatadahraja fashtadtu ala atharihi. Thotë ai der po këtë transmetim thotë ka një beduin te pejgamberi sa thotë da kom pa në ëndër që dikush më kputi kokën ose koka ime më shkput para pe trupit edhe filloi më rrotullu edhe fillova me ngap, pra me varpu pasojnë. Atër thot faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil arabi la tuhaddith an-nas bi tala'ub ash-shaytan bika fi manamik. Atër më ka thonë mos ju tregon njerëzve me ato ëndra për meselave shejtani lun me ty, do thot në ëndër. Mos ja tregon këto gjëra njerëzve. Pastaj pejgamberi në fund këtyre haditheve që ai i cili vepron këtë mënyrë, pra këto 5 gjëra që i vepron kur çka ëndra që nuk i pëlqejnë, nëse i zbaton ashtu çysh kanë orën sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ajo ëndër nuk e dëmton. Përkundrazi kur ai i merr këto shkaqe dhe e pron kështu çysh na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këto hadithe, atëherë kjo do të jetë shkak me lejen e Allahut subhanahu taala që ka në mbrojt ty prej sherrit kësaj ëndre të keq, kësaj ëndre dhe sherrit shejtanit. Prandaj po në fund themi që besimtari ka, do thotë pavarësisht këtyre që i thamë më lart, besimtari do të gjithmonë ta ketë frikë Allahut subhanahu taala. Ti friksohet Allahut, truhet pra prej gjunave, për mëkateve, të mundohet të jetë prej atyre që i shohin vend unat e Allahut subhanahu taala, pra të jetë i përhershëm dhe i vazhdueshëm në zbatimin e urnave të Allahut subhanahu taala, dhe me qëndru larg mëkateve dhe gjunave ndaj tij. Në këtë mënyrë pra njeriu duhet të jetë i ruajtur me mbrojtjen dhe rujtjen e Allahut subhanahu taala. Që shkon në hadith ihfazillah yahfaz. Ruaj Allahun, Allahu të ruan ty. Pra nëse ti çdo kohë i ruan kufit e Allahut subhanahu taala, urnat e tij, po i zbaton ndalesat e tij, nuk i shkel, atëherë Allahu subhanahu taala ka më të ruajt. Pa si kur i zgjuar, si kur i nëndër. Pra kime qeni i rrethuar, i mbrojtur me kujdesin edhe mbrojtjen e Allahut subhanahu taala. Për këtë arsye Ibn Sirin, Allah më shëroft, ka thonë ittaqillaha fil yaqadati la tubali bima ra'ayta fil manam. Ki frikë Allahun kur je zgjuar, mos i kushtove mendje dhe rëndësi fare asaj që e ke pa në ëndër. Po nëse ti i friksohesh Allah subhanahu taala kur zgjohesh, atëra ato që i ke pa në ëndër nuk dëmtojnë. Mos ju frikso aty. Po mos ju kushtoj fare rëndësi. Prandaj ne në fund e lutem Allahun subhanahu taala që na bëj prej atyre që zbatojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i çojnë vend udhëzimet edhe porositë e tij. Do thotë ndihma kërkohet prej Allahut, dhe vetëm tek ai mbështetemi dhe nuk ka ndryshim dhe forcë veçse përmes Allahut subhanahu taala, i cili është i lartë dhe madhështor. Inshallah në derset të ardhshme do të fillojmë të shpjegojmë dhikret që thuhen kur njeriu del prej shtëpisë. Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.